lokalizoj është rubrika që i bashkohet tek emisionit të mëngjesit në përpjekjen fakt për të nxitur ngritjen e cilësisë të qeverisës lokale, natyrisht efikasitetit dhe përmirësimit të qeverisës lokale. Qeverisja lokale është një prej dikastereve më të rëndësishme, në fakt shumë të rëndësishme sa i përket aranzhimit të jetës sonë të përditshme dhe mirë menaxhimit e ngritjes së cilësisë të jetës sonë të përditshme. Është një prej gjërave që ne e bëjmë tradicionalisht këtu që shumë vite tek emisioni i mëngjesit duke treguar rëndësinë e këtij pushteti. Lokalizoj është një rubrikë e cila na bashkohet në muajt në vazhdim, në kohë dhe mbështetet në fakt nga Helvetas nëpërmjet Demosit, Helvetasi Zviceran, nëpërmjet Demosit disa prej ambasadave të huajt, perëndimore në fakt, në vend, për të provuar që shtyjmë përpara 4-5 tema shumë të rëndësishme sa i përket qeverisës lokale. Në këtë kohë po merremi me qytetarinë aktive, sa është aktive qytetaria në Kosovë. Rubrika edhe lidhemi me Sarandën, ajo është në Ravec. Në çdo muaj do të merremi me nga një temë të veçantë në projektin e Helvetasit që është në fakt nëpërmjet Demosit. Është për krahas të tjerë janë Bashkimi Evropian Zyra në Kosovë dhe qeveritë e Suedisë, Norvegjisë dhe Zvicrës nëpërmjet ambasadave këtu në vendin ton. Saranda është në Ravec, kam përshtypjen që është bashkë me kryetarin atje. A ka qytetari aktive apo jo në Ravec? Përshëndetje Saranda. Përshëndetje edhe për juve Arben, përshëndetje për gjithë shikuesit të cilët janë duke na ndjekur. Siç e përmendë, jemi në komunën e Ravecit bashkë me kryetarin Smail Latifi, me të cilin do të bisedojmë pra rreth qytetarisë aktive në këtë komunë. Sa janë aktiv qytetarët në dëgjime publike dhe sa është aktive në këtë rast edhe komuna në bashkëpunim me qytetarët dhe me shoqërinë civile, do të na tregoj vetë kryetari Smail Latifi. Përshëndetje kryetar. Përshëndetje, mirëmëngjes për ju edhe për teleshikuesit. Qytetaria aktive është prezente, po jo aq sa duhet dhe jo aq sa ka nevojë. Natyrisht ne si komunë bëjmë takime publike, për shkak të bëjmë takim publik në 6 mujorin e parë që është edhe i obliguar me ligj sipas ligjit për veçorisje lokale, bëjmë konsultime publike, bëjmë edhe dëgjime buxhetore. Takime publike kryetari i komunës përveç takimit për 6 mujorin ka mbajtur 34 takime në gjitha vendbanimet dhe lagjet e qytetit, për të vetmin qëllim që të planifikohet sa më mirë buxheti dhe të marrim informacionet të dobishme në funksion të planifikimit edhe të përgatitjes së buxhetit për vitin 2023. Kemi mbajtur 4 dëgjime buxhetore vetëm muajin gusht, ekzekutivi i komunës me grupet e interesit, me organizata jo qeveritare dhe numri i pjesëmarrësve në këto dëgjime buxhetore, mbi fjala është vetëm muajin gusht është 96, prej tyre 30 femra. Ndërsa numri takime publike në 34 takime është 650 qytetarë, ndërsa po ashtu është edhe 56 femra. Pra, ne edhe Komiteti për Politikë dhe Financa ka mbajtur një takim në shtator, ku pjesëmarrja ka qenë 21, prej tyre 8 kanë qenë femra. Ne si vjet kemi pas një bashkëpunim jashtëzakonisht të mirë me Demosin dhe me KDI-n dhe pothuajse i gjithë procesi i takimeve, i konsultimeve publike dhe i dëgjimeve buxhetore ka shkuar në koordinim me KDI-n dhe Demosin. Madje në bashkëpunim me KDI-n dhe Demosin, ne kemi formuar atë një grup punës i cili do t'i reflektoj kërkesat, nevojat dhe interesat e qytetarëve gjatë dëgjimit buxhetore, për me ku do t'i reflektoj në një raport përfundimtar si ekip, në mënyrë që të di qytetarit se çfarë është përfshirë në buxhetin për vitin 2023 dhe a janë reflektuar kërkesat, nevojat dhe interesat e qytetarëve. Po ashtu, në bashkëpunim me KDI-n dhe me Demosin, pra me programin e Helvetas të Demosit, ne si vjet jemi duke punuar për një databazë të dhënave, në mënyrë që të popullohet me sa më shumë të dhëna kjo databazë, si një mekanizëm i cili do të kontribuojë në rritjen e pjesëmarrjes së qytetarëve në takime publike, në konsultime publike dhe në dëgjime buxhetore. Në këtë rast, sa mund të jetë numri qytetarëve që janë aktiv
ta themi prafërsisht a ka interesim të tyre për me marrë pjesë të dëgjime publike? Ti thëm të drejten, aty ku merë pjesë kryetari, naturisht që edhe numri i pjesë marrëzve është më i madhë, ndërkaq sepse ne kemi edhe mekanizmat e veprimit më aktiv, nga se edhe roli edhe pozita e përgjegjësitë e kryetarit komunës edhe sipas ligjit për veçorisë lokale dhe mandatit i është i fuqishëm, edhe sigurisht se tregon, kjo është një tregues se interesimi shtetarëve ku është kryetari është më i madh për pjesëmarrje, edhe në takime publike, edhe në konsultime publike, pa dhënë dëgjime buxhetore. Ne i takojmë përfaqësues të lagjeve, pra këshillat e lagjeve, kryetarët e këshillave të lagjeve dhe kryetarët e këshillat e fshatrave, dhe kemi disa lloje të aktiviteteve, qofshin ato takime publike, qofshin konsultime publike, qofshin dëgjime buxhetore. Natyrisht që ne jemi shumë të interesuar që të rritet numri i pjesëmarrësve të dy gjinive, numri i pjesëmarrësve në përgjithësi qytetarëve, në mënyrë që ta kenë një rol më aktiv në gjithë vendimarrjen lokale dhe të ndikojnë po ashtu që të përmirësohet jeta e tyre përmes kërkesave, përmes nevojave që i pasqyrojnë ose i paraqesin, qofshin takime publike, qofshin konsultime publike, qofshin dëgjime buxhetore. Besoj që Demosi është përfshirë mirë në këtë proces edhe KDI-a dhe në bashkëpunim me ta, që është për herë të parë, na tashmë kemi edhe një raport përfundimtar, se cilat kërkesat të qytetarëve janë përfshirë në buxhetin për vitin 2023. Kjo është një dëshmi e transparencës, po edhe rritjes së përkushtimit të komunës për me pas një rol më aktiv qytetari, po edhe për me pas një pjesëmarrje sa më të madhe qytetari në takime publike, konsultime publike dhe dëgjime buxhetore. Në këtë rast edhe sa i përket shoqërisë civile, sa është aktive në rove? Po ne kemi mbajtur disa takime gjatë këtij viti, disa aktivitete me shoqërinë civile, ka organizata jo qeveritare të cilat janë shumë më aktive, si po e përmendin një prej tyre, ka edhe të tjera, se Le Kosova bie fjala është jashtëzakonisht aktive edhe në aktivitete të cilat ata i kanë në prioritetet ose në synimet e tyre, po edhe në pjesëmarrje në takime publike, konsultime publike dhe dëgjime buxhetore. Po kemi edhe OJQ sportive, OJQ kulturore të cilat janë të përfshira ose marrin pjesë në me rolin e tyre aktiv në mënyrë që komuna Rahovecit të ketë vendimarrje sa më serioze edhe komuna Rahovecit në çfarë do planifikimi për prioritete, po edhe në planifikim të buxhetit edhe për ndarje të buxhetit të jetë sa në harmoni sa më të madhe edhe me grupet e interesit, edhe me qytetarët, po edhe me organizatat jo qeveritare posaçërisht. Qartë, faleminderit shumë kryetar për këtë informatë. Faleminderit shoqi, faleminderit për mundësinë që më keni dhënë. Po. Po, Sarada, kam një pyetje nëse mund të më dëgjoj. Realisht, kryetari. Kam një pyetje nëse mund të më dëgjoj. Kryetari, edhe në rekomandimin në fakt të bëra nga Ministria për Shtetit Lokal, nga raporti për matin e performancës së komunave, ka një pikë shumë të ndjeshme që flet për politikat në fakt të cilat duhet të bëhen nga komunat për barazinë gjinore, për natyrisht impenimin më të madh të femrave në projektet e komunës edhe në gjithçka që bëjnë komunat. Ka diçka konkrete që mund të bëjë komuna juaj në këtë drejtim? Po ne kemi, po bëjmë përpjekje që edhe nga pikpamja pjesëmarrjes në takime publike, konsultime publike, dëgjime buxhetore, numri i pjesëmarrësve nga gjinia femër të jetë më i madh, po natyrisht edhe në çfarëdo projekte që ne kemi, sidomos në subvencionim, ne i kushtojmë jashtëzakonisht shumë rëndësi trajtimit gjinor ose përkrahjes së femrave edhe në projekte fillestare, po edhe në çfarëdo projekte që ato paraqesin interesim dhe aplikojnë në komunën tonë. Buxhetimi gjinor është një nga prioritetet tona dhe edhe përfshirja e gjinisë femër në plot aktivitete publike, po edhe në vendimarrje komunale është qëllimi dhe sfida jonë
e madhe, nikosisht edhe besoj që ka një progres në këtë drejtim, nërsa në vitin e arshme edhe në vitet në vazhdim, sigurisht që femrat do të kenë rol shumë më aktiv në gjithë procesin e angazhimit, përfitimit në subvencionim, po edhe në vendimarje publike komunale. Mirë, një pyetje, ju jeni të lumtur me mënyrën si funksionojnë këshillat e fshatrave, këshillat e bashkive lokale, apo duhet më shumë mirëmbajtje dhe më shumë përkushtim nga kjo organizimi të themi civil? Ne nuk jemi të lumtur me aktivitetës ose detyrat ose rolin që kanë këshillat lokale në përfshatra dhe këshillat e lagjeve, për shkak se ti them të drejtën nuk parashihet me uzim administrativ, parashihet 4 ditje në vit, që pra nuk paguhen kryetarët e këshillave të lagjeve dhe këshillave të fshatrave, por ne në format të ndryshme, me modalitetet ndryshme, ne gjejmë mundësi që t'i takojmë edhe në komunë, në salën e kuvendit komunal, po edhe në teren kryetarët e lagjeve urbane të qytetit, po edhe kryetarët e këshillave të fshatrave bashkë me ta, në mënyrë që asnjë kërkesë ose asnjë prioritet i ynit mos caktohet në mënyrë arbitrare, po të jetë i harmonishëm me kërkesat, me nevojat dhe me interesat që i artikulojnë dhe i protokollojnë në